Mund kishim qenë dakord që të shkelësh standardi transparencës për çështjet në rëndësi dhe të prehtësie të veçantë. Për shembull që kanë bënë sigurinë kombëtare apo ndërkombëtare. Po aludoj dhe po them sikur për shembull të marrë çamëria. Atëherë do bëhen dhe për kepse i bën për konsum publik, po do bëhen disa vërmë të. Kurse këto nuk janë ato niveli, pra ky standard nuk është kontingent që do na vi pra. Po, më fal që ta, që edhe një standard tjetër i rëndësishëm. I rëndësishëm që prishet. Gjithë orientimin, si shoqëri dhe si shtetë, e kemi drejt bashkimit Evropian. Edhe përpiqemi, qeveri pas qeverie, gjatë gjithë të 30 viteve, që të bëhemi pjesë e bashkimit Evropian, pavarësisht se euroskeptikët në Europë janë shumë fuqishëm, duke ne nuk parandijen. Pse duhet të caktojmë një standard, ku në vend që t'i afrohemi Evropës, i largohemi, shkojmë drejt botës së tretë. Me vlera dhe me parimet barabarta, i afrohemi si kosh i plerave apo ca më poshtë akoma, ku hajde hidhni kënë mbeturina dhe jashtë tuaja, se ne jemi gati të bëjmë çfarë do. Një pyetje është kjo, a na pranon? Jo, pyetja është kjo. Një pyetje krejtë thjesht, a na pranon Evropa me këtë kontingjent të refugjatësh këtu? Pastor, po. Apo jo. Po merren vetëm me qasjen tonë si shoqëri. A na pranon Evropa me këtë kontingjent, sepse në çështë këtë kontingjent Evropa po e largon nga sigurisë. Nga për sigurinë. Për sigurinë. Ku doja të ndalesh apo? Unë jam i mendimit që siguria jonë cënohet. Pse, çfarë është ky kontingjent pra që do vi? Jan hallexhin, janë apo mund të ketë brenda siç tha dhe zoti Bogdani dhe element. Në vazhdim të rrjedhës së standardeve, si prapë kemi një standard tjetër që problematikat e vendeve afrikane nuk i kemi shkaktuar ne, edhe s'kemi se t'i zgjidhim ne. Problematikat në vendet afrikane provojnë njerëz hallexhi. Tek të cilët kur hypin ke egomonia, ka edhe njerëz që duan të shkojnë ke kushuritë e vet. Në Evropë, për një jetë më të mirë, ose të krijojnë atë linjën në vetë, një jetë më të mirë. Ka dhe njerëz që mund t'i largu në çështje gjaku, apo në çështje të kriminalitetit nivelit lartë, mund t'jenë çështje të terrorizmit, të krimit organizuar, të krimit politik. Pra dhe këto mund t'jenë pjesë e këtyre emigrantëve. Po, padyshim që po, sepse për ndryshe nuk do kishin gjetur hatë ke vini vetë. Dhe si kontrollojnë ata? Ku do t'i kontrollojnë? Ky është problemi, sepse momentin që merren kontingjente të tilla, me sa kam dëgjuar nga intervistat e kolegëve tuaj nga Corriere della Sera, nuk është se tamam bëj fjalë për një shifër për 36.000 njerëz në vit që do jenë stacionar aty. Jo stacionar, të gjithë se do ikin dhe do vinë. Ata mendonin kishin, si më thon, atë aludimin parashikues që do të trajtohen 3.000 njerëz në vit, sepse në muaj, sepse gjatë një muaj supozohet që do t'i marrojnë punët këtyre nga pala italiane. Po sigurisht që do ketë dhe apel, po sigurisht që do kenë edhe ato abuzimet që ndodhin, dhe shkojmë tek ajo shifra që mund mos jetë 36.000 në vit, po mund tjetë më shumë se sa 3.000 në muaj, ose stacionar më shumë se sa 3.000. Po mund tjetë më shumë se 36.000 në vit. Se ne po aludojmë, dhe ideja sigurisht tash është kjo. E një mikullnaj. Duke ditur gjithë problematikat me procesin një kontingent i tillë njerëzish, një kontingent që tillë bashkohem tash me pastorin që jo thjesht për nevoja biologjike që është normale që do t'i përjetojnë, por edhe për vetë natyrën e njerëzve që kanë ik nga një lloj mbyllje apo vuajtje në vendin e vet, që të hapen. E ti do t'i mbyllësh akoma më tepër këtu, ato pa dyshim që do të kërkojnë rrugë hapje. Rrugët e hapje... Qëfar do të thotë rrugë hapje? Qëfar janë këto? Dun dalin nga kampi, dun që të gjenë zgjidhje, pra mos ngecin aty po të shkojnë atje këtë destinacioni final, se Shqipëria nuk është asherë destinacion final. Kjo do të lindë, rrjedhimisht. Pra të lidhen me krimin organizuar këtu tek ne? Do përpiqen të korruptojnë në rast të parë personel të brendshëm, me kontakt me shtetin, pra personel shtetëror, do përpiqen të korruptohen këta. Do përpiqen të korruptohen personat e lidhur të brezit dytë të krimit të organizuar për dokumenta të tjera dhe për trafikim njerëzish. Në rast të tretë, pastaj do përpiqen që të bëjnë diçka më shumë se sa rutina e një kampi refugjatësh, që është dalja jashtë. Dalja jashtë, pastaj kalojmë ke banorët. Që thoni, në një zonë me destinacion turistik të rëndësishëm, është pika ndër pikat më kryesore të sidomos turistëve kosovar. Ku për më tepër kemi dhe zona të rëndësi strategjike. Pra kemi portin e Rishëngjini që është i rëndësi aq strategjike, sa që paktën me Shtetet e Bashkuara kemi kohë që diskutojmë në nënzë që t'u japim Qinkun e Berishës, këtë port. Amerikanëve? Kosovës. Po që të bëhet me mbështetjen dhe me investimin, ose me garancinë e Shteteve të Bashkuara për të gjetur fonde që janë disa miliarda dollar për atë pasport i rëndësi strategjike.
Nga ana tjetër, në momentin që ky kontingjent është në qytet, thua ti çfarë ndodh? Një minutë. Porti vetë është i rëndësishëm strategjike. Gjadri është aeroport shtarak. Ani pse i lëm pas dore, po na ha ta zhvillojmë vend që të hecim para, se Kuçova me vërtetë që mund bëhet baza aviacionit. Po pse mos e bëjmë edhe Gjadrin se e kemi gati ose si një alternativë tjetër. Ky thotën të fus refugjatët aty a priori. Pra, ja dhe një pikë dytë strategjike e cila synohet. Dhe pastaj dalim tek turizmi që po merr një rëndësi strategjike në Shqipëri dhe tek mirëqenia e banorëve aty që do të ballafaqohen me një kontingjent jo turistik tek i cili shpresohet fitohet në lek edhe shkëmbehet kulturë, po tek një kontingjent që ka ikë nga Sytkamët duke pagu krimin organizum me shumë para dhe mund t'jen gati t'paguaj në komo t'e për para, dhe që reflektojnë problematikat e tyre, është e pritshme të reflektojnë së fundmi edhe në civilët tonë, në qytetarët dhe shtetarët e zonës.